Në këtë pjesë të fundit të programit do të frymëzohemi pak sepse do të flasim për modele frymëzimi. Një modele kam për këtu ngjitur, domethënë, po. Kush? Për të tjera do shohem. Ama ti ktheu këtë. A unë, okay. Mos bëko kështu. Po duhet. Si modesti. Shikoj, unë mendoj që duhet të arrish diçka goxha, dhe të kesh një moshë caktuar që të frymëzosh. Po kes varet, fakt se ka edhe njerëz të rinj që frymëzojnë. Deri 70 vjeç kanë shkuar dhe s'kan frymëzuar njerëj. Tamë tani na lër se nuk e përballojmë dot. E pas kam qejf me ugrit sot, po si do të jetë. Shikoj, nuk kompleksohem kur, po sot e bëre. Faleminderit. Faleminderit juve. Anisa Zaçi është mëngjes me ne, psikologe. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Për herë të parë në program. Avash avash edhe ti do të shesh. Bezaka. Ato gratë që frymëzojnë kanë afër edhe djemtë dhe burra që gjithashtu i kanë frymëzuar. Anis? Uroj. Opa! Do me thënë këtu... Pavarësisht historia zakonisht ka treguar që kanë pasur djemtë dhe burra që i kanë shtyrë që t'ju tregojnë të kundërtën e asaj që ata i kanë kërkuar. Mirë, kjo është çështje tjetër, nuk do shkante kjo. Ti ke bërë gjithmonë gjërat bukra, edhe ke sjell gjithmonë në vëmendje gjëra që ne i kemi parasysh gjithkohon, po jo se nuk i shohim, thjesht i kalojmë. Çfarë do bësh këtë herë që do na frymëzosh me modele që në fakt ne përmendëm pak përpara se kamerat të ndizeshin dhe më pëlqeu shumë. Se the me modele që nuk janë Michelle Obama, edhe Michelle Pfeiffer, edhe Michelle Hunziker, ç'a duash ti? Se me që më kujtohet Michelle të duash. Ç'a Michelle të duash? Edhe Dua Lipa dhe jo se këto të fundit nuk janë frymëzim dhe nuk janë modele. Po ndonjëherë ato modelet e vërteta ne i kemi rrotull dhe nuk ndoshta refuzojmë që ti shohim si modele. Për të qëndruar pak tek ajo që tha Endri për sa i përket Dua Lipës. Dua Lipa është një vajzë shqiptare, për cilën ne jemi shumë krenar, por nuk është rritur në Shqipëri apo në Kosovë, nuk është rritur në trurin shqiptare, nuk është rritur në kushtet tona. Në Shqipëri, dhe po them Shqipëri sepse e tham, Tirana është shumë e vogël në krahasim me një Shqipëri shumë të madhe, ka shumë shembuj vajzash dhe grash që janë frymëzim me atë që ato bëjnë në përditshmërinë e tyre. Jo domosdoshmërisht duhet të shpëtosh botën për të bërë diçka ndryshe dhe për të qenë frymëzim. Frymëzimi është një vajzë që nuk i është dashur ti shtrit dorën askush që ajo të arrijë atë që donte, që është rritur në një vend të vogël që mezi ka vajtur në shkollë dhe prapë sot është në zyrat e administratës apo në zyrat e UN-it apo në zyrat të cilat njerëz i ëndërrojnë. Që do thotë shembujt e frymëzimit janë që nga mamat, që mua më bë një kritik për, sepse tek lista e frymëzimeve askush s'kishte përmendur mamin dhe dikush më tha se mamat janë gjithmonë frymëzim. Unë do doja të ishte kështu, por ndonjëherë nuk është kështu. Është e vërtetë. Ndonjëherë mamat i mësojnë vajzat me çdo gjë që nuk duhet të jenë, i mësojnë me nënshtrim, i mësojnë me faktin që duhet të dëgjojnë çfarë thot burri. Ato janë frymëzim në faktin që kanë mbijetuar dhe kanë arritur të rrisin fëmijë shumë të shëndetshëm, por kjo nuk do të thotë që vajzat e tyre duhet të jenë patjetër siç ato duan. Pra shembujt janë nga më të ndryshmit, si të mirët dhe të këqijt. Ose edhe atyre është bërë një njëta gjë dhe shkon një efekt zinxhir dhe mund ta ketë bërë gjinia e kundërt dhe bën që mos të ketë të njëjtën vuajtje. Pra shkojmë shumë thellë se familje shqiptare ka shumë... Kjo shumë të drejtë, po ka shumë problematika që e lidhin me këtë, po frymëzim është edhe ai mami, jo mami që rritë fëmijët edhe sakrifikojnë gjithë jetën e saj, thjesht për të rritur fëmijë dhe mund të apërmbush, atë se ne gjykojmë shumë, ne kemi bërë një kornizë të caktuar dhe këtë e quajmë sukses, të e quajmë model frymëzimi, por mund të ndodhi që atë modelin e frymëzimit që ne duhet të shikojmë edhe të marim më të mirë, mund ta kemi përballë, mund ta kemi shumë afër. Pra nuk kemi nevojë të shkojmë deri në Hollywood, nuk kemi nevojë të shikojmë një miliarder për të parë që këto janë histori, këto janë modele, këto janë njerëz që ne duhet na frymëzojnë. Është e vërtetë. Dhe për të qëndruar vetëm është shumë frymëzuese ajo mami që ka sakrifikuar gjithë jetën, po aq frymëzuese ajo mami që punon, që ka një karrierë fantastike dhe që kujdeset dhe për fëmijët në jetën tonë. Sepse kemi filluar i gjykojmë pak më shumë këto vajzat dhe gratë që kanë zgjedhur të kenë një karrierë të fortë, ndërkohë që për fëmijët e tyre kujdesen gjyshurit, kujdesen dadot, ashtu siç ndodh kudo në botë në fund të fundit. Sepse kanë dhe gjithkohon në botës për të kujdesur dhe shqyqy që e kanë këtë lloj luksi. Unë doja të ndalesha vetëm te një pikë që më duket shumë interesante tani si do e kesh vënë edhe në punën tënde, edhe në përditshmëri. Vitet e fundit, le të marrim një 10 vjeçar, mos ta hapim shumë, do me thënë, të gjithën. Ajo pjesa që thua, që mamat i bëjnë të dyja,
mund të rrisin edhe fëmijë, mund të bëjnë karrierë. Dikur, ndoshta brezi prindërve tan edhe i gjyshërve tan, nuk e bënin këtë gjë, vetë sakrifikoheshin për këtë dhe sot justifikohen me faktin që unë nuk e ndoqa dot shkollën, nuk bëra dot gjë sepse sakrifikova për ty. Ndërsa qasja e ditëve të sotme është krejt tjetër. Dhe ndaj ata kthehen në një model frymëzimi. Se ndoshta edhe mundësit kanë qenë tjera atëherë dhe tani janë tjera. Pa dyshim që dhe mundësit kanë qenë të tjera dhe në të njëjtën kohë kanë ndryshuar shumë kora. Dikur vajzat dhe grat janë nështruar shumë për shkak të mënyrës e si shoqëria ishte ndërtuar. Dhe në një mënyrë ose në një tjetër, djemtë dhe burrat ju ka lezetuar, do thoja unë, kjo në nështrim. Unë e them shumë shpesh, pritet nga gratë gjithçka, pritet që të bëjnë punën, pritet që të bëjnë karrierën, pritet që të bëjnë nënat, pritet që të mbajnë edhe zyren edhe shtëpinë. Pra një gruaj që në mëngjes del e pa make-up, është një gruaj që gjykohet me një herë, sepse ajo duhet ta mbajë dhe karrierën shumë mirë dhe familjen shumë mirë, pavarësisht që burra që i kanë mbajtur të dyja nuk ka njohur shumë historia, le të themi. Kështu që në një tentativ shumë të madhe për t'i zvogëluar gratë, erdhi momenti që një ndër të mirat e teknologjisë kjo është, që u kuptua që gratë mund të bënin shumë dhe vajzat mund të bënin shumë dhe nuk ishte nevoja të zgjidhin o njërën o tjetrën. Pra mund t'i mbanin të dyja. Në dikur po, mundësit ndoshta nuk kanë qenë aq të mëdha, por në të njëjtën kohë unë mendoj që sot në ka një gjë që duhet evitojmë është kjo ndjenja e fajt që ne i njaktojmë fëmijëve për shkak të sakrificës që prindrit kanë bërë. Një fëmijë do jetë shumë herë më krenar për prindin nëse shikon një prind të lumtur, sesa një prind që lufton. Sepse për të luftuar do ja mësoj jeta në një mënyrë ose në një tjetër. Lumturia është mirë të mësohet brenda në shtëpi. Kështu që këto ndjenjat e fajt që ne ja i injektojmë dashur pa dashur fëmijës, thjesht po dëmtojmë veten dhe atë, duke vazhduar, duke i menduar dhe duke i thënë vetes që shikose, unë sakrifikova kaq shumë, kështu që ti tani duhet ma kthesh mbrapsht. A ka një model pune edhe pavarësie tek vajzat dhe gratë në zonat rurale? Cili është ky modeli nëse ka një të tillë? Çfarë përcjellin ata? Se dhe bëjmë shumë mirë që dalim jashtë Tiranës, se duhet përfshim gjithë Shqipërinë, se e kemi bërë Shqipërinë, Tiranë dhe kaq. Kushti gjeografik nuk të kufizon as pak. Mund të ishe në Tiranë edhe në kuptimin e asaj që mund të bësh, nëse do ta bësh. Jo, kushti gjeografik nuk të kufizon. Kushti familjar dhe mentalitetit në cilin rritesh po, që do të thotë mund të ketë shumë vajza që dëshirojnë të arrijnë shumë, që kanë një nevojë të jashtëzakonshme për të bërë maksimumin dhe për të bërë shkollimin dhe për të arritur një pozicion saktuar në karrierë. Por në varësi të kushteve familjare në cilat rritet, sa i lejohet asaj të shkollohet, se mos e harrojmë kurrë në shumë zona të Shqipërisë prindrit nuk ja lejojnë vajzave të shkollohen, sepse kanë një mision tjetër që do të thotë duhet të martohen. Se këto nuk janë realitetet të largëta, këto nuk po flasim për para disa vitesh apo para shumë vitesh, po flasim për një Shqipëri që vazhdon funksionon në të njëjtën formë. Unë mendoj që ka modele grash të pavarura dhe modele vajzash të pavarura, kudo në Shqipëri. Ka dhe në Durrës, ka dhe në Vlorë, ka dhe në Shkodrë, ka dhe në Bajramcurë, ka kudo. Ideja është sa vinë ato deri në Tiranë, sa ju dëgjohet zhurma deri në Tiranë. Kush merret për ta dëgjuar, kush janë vajzat që punojnë në administratë, kush janë mësuesat që punojnë nëpër fshatra dhe që po ofrojnë atë që është shumë i nevojshëm për të gjithë ne. Po ofron arsim për ata që ndodhen në zona që me zi arrin drita, themu ndonjëherë. Kështu që ka shumë modele të tilla. Zhurma deri në Tiranë është pak e vështirë të vi. Dhe kjo është fatkeqësi. Po, në nga mbyt ndo njëre zhurma jonë? Kjo zhurma që ndodhë të në Tiranë? Në mbyt shpesh, por unë mendoj që nuk është faj zhurmës e Tiranës. është faj që ne nga pëlqen të hutohemi në të zhurmë. Sepse duke u marrë me zhurmën e Tiranës, ne justifikojmë faktin që s'kemi pëse merim me zhurmën e Bajramcurit, apo të Vlorës, apo të Sarandës. Se janë shumë larkë, kështu që ne të mbyllim njërë Tiranën. E mira është që Tirana dhe Shqipëria duke qenë relativisht e vogël, shumë vinë në Tiranë. Por mundësit nuk janë njësoj, sigurisht. Dhe në të njëtën kohë kemi lënë Sarandë të mbosh, kemi lënë Vlorën mbosh, kemi lënë Dërmiu mbosh. Kemi lënë gjithë qytetet mbosh. Kemi lënë Matin mbosh, kemi lënë Dibrën mbosh, sepse ne zgjodhëm të gjithë të vinim në Tiranë dhe Tirana po mbipopullohet dhe sigurisht po ofron për të gjithë. Po pse zgjedhëm? Zgjedhëm për arsye, nëse sa është diskutim që hap tema tjera kjo, po detyrohen edhe disa kanë kënaqësinë se kush është ai që nuk do të jetojë në kryeqytet, sepse ka më shumë mundësi, ofron më shumë,
Por pse mos e ofrojmë këto gjëra kudo, po, si nevojat për... janë kudo, gjithsesi, se un jam para faktit që un kam shumë pak koleg që punojnë në përrethe. Nëse mua më merr dikush në telefon dhe kërkon këshillim psikologjik dhe jeton në Korç, un nuk kam këtë referoj. Sepse nuk ka koleg që punojnë në rrethe dhe që ofrojnë këshillim. Në dijenin time, mund të ketë urdhri psikologut ka shumë të vendosur, po sa i kanë kushtet për ta ofruar realisht, sa kanë një zyrë se këshillimi nuk bëhet në kafe. Pra, që nga këtu, që është profesion që unë e prek, po sa probleme kemi me mjekët në përrethe, sa probleme kemi me shumë profesione në përrethe, sepse të gjithë po zgjedhin Tiranën. Po si t'ja bëjmë që të motivojmë në një mënyrë ata që janë aty ku janë dhe që të rinë aty? Edukim? Ajo është qelësi. Unë mendoj që edukimi është qelësi. Për shumë gjëra, do më thënë, në përmjet, po, jo edukimi standard, jo amore 10 të pikërish, po, pra, kemi koncept edukimit gabuar, ta serëm edhe këtë sepse pak. Sepse jemi para faktit dhe kjo është mos e vërtet që 10-at e Tiranës me 10-at e një qyteti tjetër janë shumë ndryshe. Po. Kjo është e vërtet, dhe ne nuk e mohojmë dot, sa do na pëlqen apo jo. Që do thotë 10-at nuk tregojnë asgjë, por në të njëjtën kohë mundësitë janë të shumta me projekte nga më të ndryshmet që u ofrohen fëmijëve dhe adoleshentëve për sa i përket rritjes së tyre, fuqizimit të tyre. Dhe sa më shumë të marrin pjesë fëmijët në këtë gjë, dhe sa më shumë të unë do doja shumë që të gjitha organizatat e shoqërisë civile që bëjnë atë zhurmën e madhe në Tiranë, të marrin një makinë dhe të shkojnë nëpër këto rrethet e vogla, nëpër këto qytetet e vogla dhe të arrin të prekin këta fëmijët që kanë diçka për dhënë, që janë frymëzim. Që duan të arrin shumë gjëra që kanë ëndra të mëdha, sepse çdo gjë e madhe dhe që bën zhurmë fillon nga një ëndër e një fëmie të vogël. Ajo është e vërtetë. Ka edhe diçka në raport me vajzat dhe gratë, të cilat janë pjesë këtyre zonave, jetojnë aty, veprojnë aty. A shërbejnë ata një mënyrë ose një tjetër, dikush mund të jetë si kundër e përmendë një mësuese në një vend shumë të thellë aty ku nuk shkon as drita me të drejtë dhe literalisht e thënë ndonjëherë. Dhe në shumë rrethana të tjera gjithkush mund ta bëjë këtë lloj pune në shërbim të komunitetit, në shërbim të vetes. A shërben ndonjëherë kjo si efekt domino për një pjesë tjetër? Apo është shumë e vështirë që të ndodhë? Unë do uroja që po, sepse problemi i vetëm është që të ndodhi ky efekti domino, këto vajza dhe gra, apo dhe djem dhe burra që ofrojnë këtë arsime dhe ofrojnë këtë mundësim për të edukuar dhe për të arsimuar fëmijët në përfshatra, do duhet të fillonin të tregonin se jetët e kujt kanë ndryshuar. Një mësues ndryshon jetë. Të gjithëve ne mbajmë mend nga një mësues që mund të ketë qenë shumë i mirë dhe na ka bërë jetën më të bukur, na ka frymëzuar ose edhe një shumë i keq që na e ka nxjerr dhe ka shkaktuar efekte domino. Por edhe në fare. Mos të përmendim emër. Jo, jam gati, lista. E mira do ishte pikërisht që flasim sërish për atë zhurmën që përmendëm. Pra, ajo që unë do doja është këta mësues edhe këto mësuese të fillonin dhe të tregonin se çfarë do të thotë të japësh mësim në ato zona të vështira. Se çfarë do të thotë të frymëzosh ata fëmijë dhe të tregosh që mundësitë janë të shumta dhe për ta. A është ndoshta e rëndësishme që edhe këtyre grave t'i bëhet e ditur që janë modele frymëzimi, se mund të ketë njerëz që nuk e kuptojnë, nuk e dinë që me të vërtetë janë siç e thotë amerikani, po modele frymëzimi është shqip tamam. Nuk e kuptojnë ndonjëherë, po, nuk e kuptojnë ndonjëherë dhe nuk e dinë impaktin që kanë në shoqëri, aq që vogël sa të jetë, po mund të bëhet shumë e madhe. Unë jam në parimit që në ka një gjë që nuk del kurrë nga moda dhe është gjithmonë e nevojshme, është komplimentet e motivime. Pavarësisht që ne në Shqipëri zakonisht jemi rritur me fjalin, po derisa e ke bërë mirë nuk ta them se e kupton vet, po ta kishe bërë keq ta thoja. Po. Ua, ku më do? O zot, lutem. Po. Shumë që për mua kjo është merdhe. Për mua kjo është e dëmshme. Si një fëmijë, si një grua, pra si fëmia, si mami ka nevojë të dëgjojnë që po bën një punë shumë të mirë. Këtë e ke bërë shumë mirë, sepse dashur pa dashur ajo motivon dhe ty të shtynë që ta bësh akoma dhe më mirë. Kështu që pa dyshim që duhet të thënë që janë modele frymëzime. Unë kam kërkuar modele frymëzimi të cilat frymëzojnë vajzat vogla, ose vajzat rritura, ose gratë rritura, dhe që janë të prekshme. Unë kam kërkuar vajza si Elsa, që nuk është se janë Dua Lipa dhe nuk duhet të jenë Dua Lipa, se Dua Lipa thjesht nuk po bëndë një ndryshim të madhë krahasimet që po bëjmë vajzat që e bëjmë në qytete si Tirana, apo si Dibra, apo si Vlora. Se nuk e bëndë do të atë lojë ndryshime. Arti bëndë ndryshim, bëndë pa tjetër, por për të bërë atë që ne po kërkojmë të ndodhi,
duan ato vajzat që i prekit njerëzit ditë për ditë, dhe ju që janë të paprekshme. Se ka mjaftushëm modele të paprekshme. Mm -hmm. Ne edhe në një Tiranë ka ishte vogël që ti mund të takosh kryeministrin duke kalu rrugën, prap ai duket shumë i paprekshëm. Mm -hmm. Kështu që ne kemi nevojë për ato modelet që ti nëse i ndalon në rrugë dhe ju flet, ato të buzqeshin. Mm -hmm. Dhe të thonë që nëse ti i thua që unë dua të bëhem si ty kur të rritem, ato të thonë që ti mund të bëhesh dhe më mirë se unë kur të rritesh. Mm -hmm. Për këtë ka nevojë vajzat, ka nevojë për drejtoreshat e administratës që po bëjnë ndryshim, nuk ka nevojë vetëm për ministrat. Ma më kujtohen vajzat dhe gratë të këtij vendi, që i njoh ose nuk i njoh nga afër historitë të cilave e mund t'i kem par, mund t'i kem vetëm dëgjuar, kur thonë se kanë sakrifikuar shumë për të qënë ku janë, për çfarë do kanë bërë, kanë pasur edhe familjen kundër në shumë rrethana, dhe në fund kanë bërë prapë, siç do thoshin mama tona dhe siç thot populli ynë i mençur, me kokën e tyre. Dhe kjo koka e tyre, ndonjëherë, ka dalë më mirë se unë dua të marë konfirmimin e psikologut, që e vetëmja mënyrë për të frymzuar është të jesh ti, po ti së pari ti kesh sytë dhe mendjen e hapur, që ti je një qenie lirë, je gatshme të shkosh drejt ëndrrës tënde, drejt gjës tënde, drejt objektivit tënd, ti mund të shkosh aty, pavarësisht çdo lloj vështirësie dhe rrethane, dhe kur ti e bën këtë dhe je e gatshme ta bësh për veten, mund t'ia tregosh dhe botës që e bëre. Unë mendoj që t'ia tregosh, e kupton vetë ajo pastaj se nuk është të dalësh ti me flamur, po. Unë mendoj që po pse jo në fund të fundit. Unë mendoj që padyshim që vajzat dhe grat duhet të guxojnë pak më tepër. Se le të jemi të sinqertë, është një botë burrash. Vazhdon të jetë. Po s'bën dot pa gratë. Vajza biznesmene që janë 30 vjetë që e kanë nisur karierën e tyre që nga recepcioni dhe sot kanë biznese shumë sukseshme sepse kanë guxuar, sepse kanë luftuar dhe kanë thënë ok, po e provoj, po fitova mirë, po sfitova, çfarë të keqe ka. Ka modele vajza që kanë nisur si gazetare, sot janë ndoshta ambasadore, sepse e kanë nisur duke zgjedhur të thonë ok, unë do i hyj se kjo gjëja më pëlqen. Dhe nesër pas nesër ndoshta do bëj një ndryshim. Pa tjetër që kërkon guxim, pa tjetër që kërkon të dalësh me flamur ndonjëherë, se s'ka asgjë të keqe që ti dalësh me flamur, që ke bërë diçka ndryshe. Por nuk duhet të harrojmë asnjëherë që këto vajza dhe këto gra, ashtu si djemtë dhe burra, do sulmohen nga publiku se publiku nuk është gjithmonë dashamirës, na pëlqen ose jo. Ne do ta vazhdojmë këtë bisedë në një moment të dytë, do bëjmë një part 2 se jemi në fund. Faleminderit për frymëzimin që je dhe të gjitha vajzave të grave të këtij vendi për modelet që janë. Ne do të shihemi dhe dëgjohemi nesër në orën 7. Ulim Levën, ciao.